Ka ndëruar jetë në spitalin e traumës një ditë pas ngjarjes 24 vjeçari Gerald Bitri, një nga 5 të plagosurit e përplasjes me armë zjarri mesditën e së shtunës në Laç. 24 vjeçari nuk ka mundur të mbijetojë plagëve të marra në zonën e Legenit dhe ka gjetur vdekjen gjatë natës. Përveç Gerald Bitrit, të plagosur mbetën edhe 4 të tjerë, konkretisht Amarildo Ndoi, Liridon Ismaili, Daniel Gjeloshi dhe shitësi ambulante që shiste qirinj aty pranë, Angelina Gjezaj. Sheri mes të rinjve kishte nisur 2 ditë më parë dhe vjoi edhe ditën e shtunë, ku pikërisht rreth orës 14 ata janë përplasur sërish. Pas janë konfliktuar verbalisht dhe fizikisht, kanë nxjerrë armët dhe nga ngjarja mbetën të plagosur Amarildo Ndoi, Liridon Ismaili, Daniel Gjeloshi dhe Geri Bitri. Ky i fundit tashmë ndëroi jetë tek trauma. Gjithashtu mbeti e plagosur edhe Angelina Gjezaj, një shitëse ambulante 58 vjeçe, e cila kishte ndërhyrë për të shuar sherin mes të rinjve, por një plumb e kapi në këmbë gjatë të shtënave me armë zjarri. Nga veprimet hetimore të kryera deri tani, rezulton se konflikti mes të rinjve ka nisur për motive të dobta, një aksident rrugor me dëme shumë të vogla materiale dhe që më pas ka vijuar mes palëve duke përdorur armët. Sipas policisë, janë përdorur 2 armë zjarri tip pistolet, një armë ftohtë përforcues grushti, si dhe 2 automjete, të cilat janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Në përfundim të veprimeve të para hetimore u bë arrestimi në flagrancë i shterazve Daniel Gjeloshi, 27 vjeç, i cili mbeti i plagosur gjatë konfliktit dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën, si dhe Klevis Ndreca, 28 vjeç, të dyshuar si autor për veprat penale, vrasje në rrethana të tjera cilësuese dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe i municionit. Pas ngjarjes u gjet edhe pistoleta të cilën autori i përdori për të qelluar ndaj 5 personave. Arma e zjarrit u gjet e hedhur në një pellg me ujë pranë një pallati në ndërtim.